Jemi në oborin e Xha Enverit. Më thuani sa vjeçar jeni dhe sa kohë ka që jetoni në këtë fshat? Po 6 vjet, 7 vjet jam unë këtu. Kam erdhur pe një mot kur kam qenë pe Dramë, kemi erdhur Gjinxhopol, nenën e kam pe këtu, pe Gjinxhopole, a baba ishte pe Rame. E jetojmë këtu, të rrotjen këtu jemi dhe Gjinxhopol. Çfarë kushte ka për jetë? Neve mirna është, ashtu, pak njerës mbet, nu ashtu ca u larguen, kush Kanada, kush do Amerikë, do ca vdesin plejt të rinjë të ikin jashtë, manastir kemi ca shtëpi janë në manastir, ashtu të ashtu pak mbet më të fshat, po mirna është gjertë ashtu, nuk kemi do një. Sa shtëpi ka fshati tani? Shqiptarët, nu s'kemi, a pisa 6 shtëpi janë me familii që kemi të rinjë. Të tjera shtëpi janë nja 7-8, kush 2 persona, kush një kanë vetë dhe shtëpitë. A kemi 5 shtëpi 6 me familie që kanë të rinjë të shtëpitë. A më parë ka patur Gjinxhopola, ja ju thërfenjë ande ku është e Majtepi, që mësonin Hoxhë kishte, familjet mësonin Hoxhallëk, gjamia ishte e madhe shumë këtu. Ta shi s'ka, ta shi s'mbet në njerëzë. Pak jemi, që kemi ne pe tonëve salja, këta dy një pëshinja tim shkojnë, një dy Macedon, një dy Vlauc pe Vlejve, janë 6-7 fëmijëve në këtu, gjerë të 4-të në klasë, pas e shkojnë manastir për të 7-ën, 8-ën, ato që vejnë manastir për e do vejnë. Ajo është. Si ishte fshati dikur, më përshkruani, kur erdhët ju, si e gjetët? Më parë ishte më mirë, shumë më mirë ishte më parë, kishte më shumë njerëzë kishim, këtu bëheshin i granka, këtu nuk dish se e shqiptara po Macedona, po Vlainkë, gruja ose qupat, shkonim i granka, këtë senim, njeri nuk thoshte pe këtu mande të shkojsh. Ta shi në erdi një qik vështiri, ke themi në shqiptarët, nuk ka të atila mbledhje, s'ka asë, marë në biletës mbeti njerëzë. E rejo është, ajna që nuk njeri s'na ka ashtu të nga trazoj të thotë se që e ti, se që jam unë, jo. Gjinxhopola ka qenë të nga katosur, kemi grekër, që ju themi ne nga Greqia që rojnë këtu, Macedonë, Vlenjë, Shqiptarë, asë njerë të kemi do një ce e Shqiptarë apo ce e Macedonë, asë njerë kur, ja unë 6-7-8 vjetë po bëj këtu, nuk kemi zënë të atila gjera, asë njerë iqë, mi rojmë, dasmat më një vënd për Bajram, për ato kur kam velik denat, vejmë, vimë, bajmë, e të ashtë ne që mbet më pak Shqiptarë, Macedonë edhe më pak janë, pe Vlenjëve kemi ca më shumë shtëpi janë, a neve e Macedonët, Gjinxhopolis, kur ashu betem i pakica. Me se mire shet ju? Unë ishë një dëfarmët punon janë, tani penzimar. Erdjali punon dhe dëfarmët me ziri, ata e lëshyën si teknologjë, unë ishë pjesh, e tani ca një dy lopë në bajme, një dy kuaj, traktorin e ka, po s'ka aqë punë Gjinxhopolja me traktorë, është vendi, është gurë më shumë, nuk lëmë më shumë. Gjikundi ku vete traktori, mirë. Ky rrugë përshkrim në vete përbën një knajtësi të veçantë. Ky rrugë gjarprore në qënë drejt Pelisterit, pikërisht në fshatin Gjinxhopole dhe Kazhan.
në 1000 metra lartësi mbidetare, ku ky popull është mjaft bujar, edhe pse në numër shumë të vogël, por shtëpive kur nuk u shuan o gjakat. Ata ende jetojnë në shpresë se Sampuxhicës, shkëmbit të madh, gropës së Ariut dhe gjolit të madh, akoma shumë vite do t'u qëndrojnë pranë. Pelisterin e kemi ne këtu mi kokë. Pelisterin e shqiparin e që da me rikë kam erdhur për këtë pelisterin këtu që e dua. Ishë një ta me rikë, me gjithë familji kam qenë rikë. Nuk do njës më ishte mirë atje, ja këtu e da këtu të këtë pelisterin këtu. Këtë matanë, ajo është ga Brusniku, të një atë mali të ande. Kanali, po të shkona ande këshua, ja ku është e një si uve. Rezervar ka fare më brek të ande që ka uj që për centrala ka ndihova një ma poshtë për struje, pa Gjingjopolo ujrat në imuar një vetë tëra, lumejt në imuar, Strejhova, Vodovodjer ata në imuar, uj Gjingjopolo, lumejt të skanë. A Gjingjopolo bënte kompira këtu, gjithë dhe skup shkonin, gjithë dhe skup. Ta shi të Gjingjopolës blenë pepë, kompira blenë, neve bëjmë sa kemi një arë atje ka uje, që i vaditin, bërë një 3.000 kilo pepë 4 djali, ina që të shumë të të blenë pepë. Ato njerë pepët bëheshin këtu gjerë dhe shkypë, askeria manasirë kërishin me Tito e kërishin që këtu mërë një pepët. Mërë shkoni gjerë dhe shkypë. Ka që jo, ujë s'ka, pa dhe miletë njerëzit uraluën, nuk ka njerëzë. Ishë një vëla ati, ono më për mua nuk ishte, mua s'mu i diste. Në Amerikë ishë 9 mu ishë një familinër, nënën e kishë një dire gjallë, me gjithë fëmijët, prapë për 9 muaj rukëteva. Aba vëllana të jekëm ka 25 vjetë. Ata zduon të vinë gjenë këtu, u mësuon atje, e si u vjenë mirë këtu, thotë, që të bëjë atje, po zdo bëjshur atje. A ishë një vjetë, ishë një atje, një pitim, e nglishë me lafosë, më shtikë këti lafosë. Dhe shumë mirë ti, mirë ronë, ke pare, ke restoranin tëndë, a ma djalin ku e ke? Erdi vëlla kam kida Australi njeri, a ju lafose, e dinte gjuhën me atë nipin, unë rriti qoshtë atje, i mblet supat, ata e nglisht lafosin. Me mua, të ashtë gjagja më ka, s'lafos kip, zdi djali. Ashtë ata humbin atje. Ashtë gjuhën po se përndor se ashune, ishë nga një muaj dhe vëllaj, atje një muaj ishë nga kam qupën aratë dhe Amerikë atje, për manastirë shkuon atje, më thresin gjentëve të atje. Nësa firleka, për punë të që jam plakë, nuk më pranoj më punë. Ajo është rojtë e njerëzve. Cila është porosia e yte për mërgjimtarët që të këthejnë vendlinje? Po të këthejnë është mirë këtu. Beta do ujdisit të ashtë, pas këtaj mentojmë të ujdisit dhe Macedonit jemi më mirë të rojnë. Ajo është mentojmë që do ashtë që do përparojnë. Të dëfshatër e mos ashuroj njerëzit me frikën, me mentojmë tjetë më mirë rojtja të ashune. Dhe si vëndi ku është lindu njeri u s'ka. Ku shesa tjetë mirë Amerika ose Australia, sa dolarët, si tha një pekranjë që është e fituëm, tha dolarin e umbin florinë, një plakë. Ama e ja si umbin fëmijet atje, ta që do rritën gjuën e umpë, e nglishë konë, martojnë me të tjera besa, më bëjnë njërën tjatërën. E ajo është rojtja. A si këtus, unë për mua, pe vendit tonë nuk mund të ketë më të mirë. E ta që sa mund më fukaralëk, ama zotë është zëngjinë. Salde Allahu që i temi ne. Ina që rojtja, kur s'kemi qenë më mirë pe sotë.
Si quen ju zonj? Bastria, nga Gjopola jam. Edhe jam qup Pedolenske. E martuar jam këtu, në fshat. E bashorti rojmë. Dy fëmi i kam. Një vajzë dhe djalin i kam. Po jeta na është këtu. Njerëzit nuk i kemi. Njerëzit na janë dhe kur betë të tërë. Ne këtu kemi mbetur. Ajo është. Pse nuk e lishoni fshatin ju? Po, fshatin e kemi të mirë. Nuk e lishim këtu. Ajo është. Tjetër. Si janë kushtet këtu tani? Kushtet, si të themi, janë pak zorë, po djene, mirë jemi, atë. Dikur fshati ishte plot me njerës, po, tani s'ka më. Keni mbetur vetëm disa shtëpi. Po. Mbani lidhshmëri me zvete, keni miqësi? Po, kemi miqësi, pak këto që jemi, po mirë jemi djene, e kalojmë mirë, jetesën, ajo është. Ke dy fëmi dhe ato shkojnë në shkollë? Po, qupa vajza nuk shkonë, duështë të shkonte, e nuk shkonë, të dytin modë dhe të kishte simbirë. Nuk i kishim kushtet, nuk mundështë, ajo është, djali shkonë, mësonë manastirë, mirë është, ajo është. Ka shumë njerës të e kanë lëshuar vendlindjen dhe kanë ikur në gurbet? Po, e kanë lëshuar, ka dhe Kanada, dhe Belgi, dhe Amerikë janë. Po, kanë shkuar për fitimin, po gjene qajnë për këtu prapë, për vendlindjen. E ajo është, tjetër. Jeni vetëm disa zonja këtu në fshatë dhe me qka mireni ju? Po, neve, unë jam ajo, buri shkonë më punë, dhe një furë private, unë jam më shpi, me ajvanatë merëm, mbil pepë facule, shumë më vjen keq, s'ka, drita s'ka, njerëzët s'ka, i kishim ja këtu dhe shpia, i kishim da il të burri. S'ka në dritës, s'ka njerës, kemi mbetur vetë këtu, me fëmit, me komshit, pak, të zbrasta janë. Është jeta e vështirë të jetosh larkë qytetit dhe në këto kushte, si që janë këtu. Shkolla është vetëm në gjuhën Maqedone. Sa nxënës ka në shkollë? Në shkollën, djali ku mëson. Po, 25 janë, ama janë të tërë Maqedonë, sa djali është. Shqiptarë toni. Unë jam Teuta, e kam 16 vjetë, e jam Pega Gjingjopola, edhe në shkollë mbarova 8 vjetë, edhe tashi nuk shkoj dalë. Në qëfar gjuhë e mbarove shkollën fillore? Maqedonisht. Po desha edhe shqiptishte, po. Po pse nuk vazhdove më tuti? Po, si kishim kushtet. S'kishte si, u shkrojta dhe shkolla shqipe që u apë manastir, edhe u mbyll edhe. Mbyll shkolla edhe nuk mundështe. Ajo është, ana u idiste më mira shu na u idiste, do shkonte me djalin e do vinte, të dy do u idiste shi qupa me djalin, do vinjen motre vëlla. Edhe kështu të shi, s'munde, të ri manastir sa, s'ka ku të ri. A qupa don, e mërzitur e don të mëson të shkollën, të vazhdon të. Ajo është shi. Të vjen keq që nuk je me shoqet e tua në shkollë? Po, më vjen keq. Po të kishte shqip, do vazhdoje? Po, si jo, do vinja si. Do shkunja. Thank you.
Margareta të plakave. Qupë për dhe gjafone, këtu rita, këtu në martova, këtu në plaka. Baba në për dhe gjafone, nënën për vratin dovi. Unë jam e lindur këtu. Kam qenë 12 vjetë, kemi shkurë të Shqipëri, dhe Korqë. E ati kam mbrojtur një 6 vjetë. Prapo këtheva këtu, jo me prindrit, veto këtheva dhe gjyshim. E gjyshim këtu e kësha një gjapon. Më doli pati, mora plakon, më baroj historia jo. Dhe babaj nënës tim, dhe babaj tim fare pak di njërësën. Se ata më kanë marrë këtu për një motë më, ata shkonë në Turqi, të të tërë shkonë në Turqi. E sa u me shumë fisin e kam të nërës. A kam të në Gjinopoli, e një fisë kjo më jakë, ta bila dhe e një qërë. A për babaj të jo. Babaj lindur manastiri, e unë u linda manastiri. E në në time u smurë, e më la muaj që tundi pas një motë, jo të bëshë. Ere gjyshi i tha babaj tim ne pa të të njëpim të rritu, që ti një rritë do martosh, do kesh fëmije. Ere babaj më dha dhe gjyshi, e unë rrita këtu. E këta i dinja unë, të nënës fisim. Babaj të në stinja të kohë. Ata pa zelë gjikun një 50 në 4 të nëse 5 është kohën dhe Turkit të tërë. Vata një dujnë për dhe në Turkit. Ata shes janë janë. Po me babanë tim ku e dihun pas 15 vjetë e më shumë. Të dy ishi me takuam. Gjasa dhe din, më thuaj si quen malet të cilët e rethojnë këtë fshatë. Po malja ju malja ti kesh duke ti ka më shumë të borësh sa punqicë. Emrin e ka. Këtu i themin edhe Çuka. Ajo maja kesh. Themi edhe shkëmba të radhe. Këtu është shkëmbi madh. Këtu është më shumë me lajthi kjo anë. Lajthi, lajthi është. Dhe bërë ka qajra, ka lullu shtrydhe, ka gishtenja. Këte e këta anë kemi pisha. Ajo molike bardhe kesh. Këtu është. Kemi pisha, kemi breza, ato qame. A më shumë është ha, pak dush këta. A këto i ka të tëra ati të temi, ato gjera dhe bërë të lillush trydhe, pa dredhje, që ato janë në dytre, të limana, thana, tëra ato i ka të mali. Erë, këj mal ka, s'ka mal këtu dhe Makedoni, të mentoj unë që ka që ujë të këtë. Që unë kam vajtër dhe sharë, kam vajtër dhe korabë, kam vajtër ato bistrën, këtu jo që shumë, ama ka shumë burime më gjohë 10 metro, ka burim me ujë. Sa punqica është naj, të me këmë shumë ujë, ka s'ka e malë. Pa malet ka në kota, pa zaj, mi ajet, mi drutë, janë kolota për bagëtine. Ati drura nuk, për mi gjikundi 1500 s'ka pa zaj drutë. Ato e njësë kolota për dhejtë. Po në Behar, dilni që të shëtisni në këta male? Po ati jemi në tërbeari. Këtë mbajmë bagëti, mbajmë calopë, të dhenë, ati i kolosë. Siste, ati jemi gjithë një. Lule qaj, ato rusharintë, tërë ato gjera. Tërbeari në jashtë jemi. Ka gishtenja, më ledhim i gishtenja. Ka gishtenja kjo anë, këte ka më shumë. Gishtenja ka rëmjaftë. Sa s'kanë zotë ato gishtenja, këtu jenë. Kush do mund të vetë në mlejë. Në cilën anë ndodhët liqeni? Liqeni është këtu, djeli ku të këtë. Njëri liqeni një madhe, e teatri është afer, ato është një kundi 2 km njëri me teatri. Dhe si që anë ju? Gjoli? Gjoli madhë, e gjoli vogël. Atë këta, e unë një prit që kam, të pjerojnë në manastirë, kam qupat të vinin, dhe bërë do venë njerë, dyjerë dhe gjoli. Ta shojnë. E më shumë vijet ati të gushta, e re shë më ndrotë. Me vesali për një vajzë për ndasme. Për të madhe. Kërë e mesë me amëzon të fakultet, u përkyve me një shokon të saj,
umur, bëndas më ta neve nuk u përzim. Të voglën, e mbaroj shkollën të mesme, shkoj dhe kanadë më të gjezdisur, më shëtitje si i thonë shqiptarët. Edhe ajo gjeti fatin të saj ati u martua, ma djali është të manastiri, edhe këshu jam punët, dasë më salë një kemi bërë. E të shikë, të velen të ati kam punur në me gjithë që patime. Kemi punur shumë, jo salë këto. Dhe më përpara bëni vikë, që punonim për shtetjen, për fabrikën të shtetit. Edhe, na i silin gati të bërë makinët, si ju, ne ju themi kutullache, s'ka lidhje. Edhe ato pasaj neve i tirim këtë që i themi maja, e tirim në furkë. A, këtë që i tirim i thomintë. Maja është që vëndë dhe vekët, që punojmë me shigjetë e punojmë vekën. Këca i themi intë, që e vëndë dhe ma të majën e fshtilim dhe shulli, themi. E fshtilim edhe vëndë shullin dhe vekët, edhe e shkojmë papazaj gjithë për kërërë. Unë kisha të gjitha ma i kam dhënë këto shokjet i kanë marë ato palate që kisha. Edhe pazaj kemi shigjeti, themi asaj, dhe shigjetët i binim masurët, edhe i punonim pazaj. A këtë pazaj do shkonim trierë, këtë jindin, trierë pazaj do ithim gjufkë. Prap trierë do punonim do ithim me shigjetët, prap do shkonim gjufkë gjersa të mbaronim njërën tenë. Për sa ti të mbaroni njërën, të apim të shumë? Po të rishë gjithë ditën, për tri ditë mund të mbarosh. Për tri ditë. Dhe pas ka gjithë ose? Mund të mbarosh edhe për një muaj. Ska lidhja. Apo të rishë ditë për ditë, për tri ditë mund të mbarosh. Dhe ke ngjyrosën? Kjo është ngjyrosur, në kam bërë të bardha kemi neve. Nuk i përndorim të shi në bajmë për... Njësa e mine pletë gjallë, letërim përzaj, që të duhet dhe të bajmë të rinjëtë. Ja, kjo është e kjepër, një. Kjo është e mezit, a është e fundit, me tri. A bëjmë edhe me katër, që i bëjmë do dhe fiti, ato më të mëllaja për të spallën. Kjo është. E përzaj, si dhe të mbarojmë këto, së punuri njërën tenë, këto përzaj i lidhim. Këtu, që mos hape kjo, i lidhim, gadi, i lidhim, edhe janë gati. E pas a i shpjemi dhe valajcë, i punojnë dhe valajcët, e me i silin gati, ja këshu si qishe. E pas a po të duhem të njërosim, i shpjemi njërosim. Po i duhem të bardha, prapi majmë të bardha, s'ka lidhje për atë, si ti duhesh. Dhe është me të më përpara. Dijë të ashtë më si bëjtë, e njësim për të mërkurën, të jetën, kush kështë të mërkësi? Të gjumanën? Të rjavën. Të rjavën, rejtë e vinim. Kush më kështë të mërkësi? E njësim të mërkurën, të jetën e mërë njësë, më baron të punë. Këta, jaku qërape i bëjtë, përdimër. Këta e shpimi. Bëjnë kutolache ju themi neve, e pasajmë në kam qikrik, e tjërë në qikrik, edhe i mbjurosim pasaj, e i bëjnë qëra, i mbani taku, përshkon bëjnë në dëkorinat. Neve të rovim, baklava, neve bëjnë bukë me kikjera, bëjnë, prekatite që përlasin më gjithë ato. Kënana, e rinim të mërkurën, kënana. Do një vinte të mërkurën, a disa e vini të gjumanë, kënanë. E mëni, se kërësit që, pasë të dëshida. E, këtë të ashtë i kësaj të mëve batanije. Për këtyre ju kam bërë të trijave qupave, ga dyre.
Ama këto nuk i kam punur vet, sa dhe kam tjerë vetë, a i ka punur një shoqja ime, kam këtu komshivla, i në kërsh ajo. Ajo mi ka punur gjashtë këtila. Këto të shikam, një gori punoj. Të reja pjetë, këtë njështë. A këto i kam për, e vjetë për një vit i plaku i mbanë këto. Tri pas kam sjo njerë në kam bënë të salitja. Me se i ke punuar? Me shtia, me për shtia. I filloj për këtu, i sjo njerë në deri këtu, pas e bëj këtë asetë. Pas e bëj këtë të të pjetë. Në qopë se e ke punuar me dy njyra, apo ashtë të shperi? Jo, ashtë të shperi, peri është. Kjo është peri shumë jashtë për të. Kjo është mi mire, më ashtë në të hollë. Këto janë gati, apo? Jo, nuk janë gati këto. Këto të shi, këtë penja u në tjerën, i shkoj 4 shpia, me të pjesën i punoj për dhe. E këtu do e të në gjurma, e për para. Ta shi kjo është gati, deri këtu, kjo, ja kjo. A kjo pazar bërë, e shi këtu. Djeri të eri, shkoj e shkete, e shkoj këtu. Unë për shkati. Po kjo është bitonit dhe atë kohë, ishin këtu shumë, rojnë përmi 50 njerës dhe këto shtëpi. Kjo shtëpi ishte konak. Këtu sal ishte i mbyllur, sal kur kumë u dhëtonin, të themi për dhe prespë, që për këtu dhëtohesh prespë. S'kishte ere me makina për poshtë, po për këtu vjen shumë afer, kranja këtu është matan malit. E kjo është e konak që sal për njerëzit që u dhëtonin, ku shtonë të mundet vinde të flinte këtu. Ka shtëpi të vjetre që janë boshe, të gjitha këtë shrimtime, të tërë këtë 2-3 shtëpi, kështë skatëshi këtu, nuk rojnë njerëz. Shtëpi të bjen. Vinë këtu i bëjnë për Kanada, janë arë dhe ma gjerë, poska njëri shqipja gjerë do prishin. Pa të si shkuën të tërë të rinjët për Australi dhe për Kanada, e runë kam vajzën dhe Kanada, kam nipri dhe Kanada, pa kur vinë, do vinë më 2-3 vjetë vinë, e ajo është zorë i matë, mentime gjitha ti me në to. Jo këta shime telefonët, jo të valë se nuk u para kitë sot, për nuk është që s'ka të rinjë të tërë kanë shkuën. Ata shi mund të ketë të fshatë gjikundi për mi 15 vjetë s'ka ndasë mas një. Pa rjarrua me rato si ishi. S'ka dasma, për dasma s'ka të rinjë këtë të shimë shatë. Nga ky fshat ka dalë Fari Ibrahimi. Njeri i cili duke u premtuar pravave, premtimeve të komunistëve, doli i ri dhe dha jetën fare i ri në luftë. Emri 8-vjeçares në Kranjë një kohë të gjatë e mbante emrin e tij. Mirpo për shkaqe që mund të merren me mend, sot nuk ekziston ai emër. Nga ky shkak edhe shqiptarët e Gjingjopolës fituan u frymzuan prej patriotizmit të tyre dhe u shtuan një shqiptar nga ky fshat në të gjitha pothuajse veprat e kryera në manastir nga ana e patriotëve shqiptar. Për shembull, në kongresin e manastirit që është e tjera e tjera. Kongresin e manastirit unë sa kam hulumtuar e përcjellin me kujdes fshatarët e Gjingjopolës. Një karakteristikë tjetër për Gjingjopolën është që bashkëtesa në këtë fshat është shumë e mirë. Edhe mund të shërbejë si shembull për të gjitha vendet, fshatrat multietnike dhe multikonfesionale. Pse është kjo kështu? Edhe këtu ka disa shkaqe. Sipas mendimit tim, shkaku i parë është që familja Qiriaze ishte
krishtere. Kështu që edhe kjo ka ndikuar në atë bashkëjetesën, në relacion muslimane krishtere, sepse vllejet, siç dihet, janë krishterë. Dhe si zura ngohe vllehët, siç dihet, vllejet me shqiptarët janë të një etnik, të një gjaku. Ilir kanë qenë. Edhe kjo i ka afruar, sepse në Gjingjopol jetojnë kryesisht shqiptare dhe vlehë. Kanë njohur gjuhën e njëri tjetrit, zakonet, këngët e tjera e tjera, edhe kjo ka qenë një faktor element për këtë bashkëtesë.